Në pamje të parë nuk ka asgjë veçanërisht të jashtëzakonshme për krimbat e dyllit. Forma larve tenjeve të dyllit, këto krijesa të zbeta të përdredhura, ushqehen me dyllin që bletët, përdorin për të bërë uallin e tyre. Për bletarët, këta dëmtues të vegjël janë diçka për të hequr qafe shpejt, pa u menduar dy herë. Por në vitin 2017, biologja molekulare Federica Bertocchini, e cila në atë kohë po u lumtonte zhvillimin embrional të vertebrorve në Këshillin Kombëtar të Kërkimit Spanjoll, u ndesh në një zbulim që mund të ndryshonte lojën rreth këtyre krijesave. Bertocchini, një bletërrisë amatore, hodhi disa nga krimbat e dyllit në një qese plastike, pasi pastroi kosherën e saj dhe i la të qetë. Pak kohë më vonë, ajo vuri re se krimbat kishin filluar të prodhonin vrima të vogla në plastik, e cila filloi të degradohej sapo ajo prekte gojën e krimbave. Ishte një moment i vërtet eureka. Ishte i shkëlqyer, thot Bertocchini, për zbulimin fillestar dhe realizimin asaj që do të thoshte, ishte fillimi i historisë, fillimi i projektit kërkimor, i gjithçkaje. Krimbat po bënin diçka që ne si njerëz e kemi jashtëzakonisht të vështirë për ta bërë. Thyejn plastikën. Jo vetëm kaq, por krimbat dukej se po e tresnin plastikën sikur të ishte ushqim. Bertocchini dhe kolegët e saj studiues filluan të mbledhin lëngun e sekretuar nga goja e krimbave. Ata zbuluan se kjo përshtym përmbante dy enzima kritike, Ceres dhe Demeter, të emërtuara sipas perëndeshave romake dhe greke të bujqësisë, respektivisht, të cilat ishin në gjendje të oksidonin polietilenin në plastik, duke zbërthyer në thelba të material gjatë kontaktit. Lëshimi i këtyre krimbave në një mjedis të ndotur nga plastika mund të jetë i rrezikshëm për ekosistemet, veçanërisht duke pasur parasysh aftësinë e tyre për të shkatërruar kosheret e bletëve, siç vren Bertocchini. Por ajo shpreson se enzimat që prodhojnë këta krimba mund të ndihmojnë në trajtimin e krizës së ndotjes plastike në botë. Bertocchini tani është zyrtarisht kryesuesi i teknologjisë në startupin e kërkimit biologjik Plasticentropi France, duke punuar një ekip për të studiuar qëndrueshmërinë e shkallëzimit të këtyre enzimave për përdorim të gjerë në degradimin e plastikës. Qëllimi i fotografisë madhe është të jemi në gjendje të aplikojmë këto enzima në mbetjet plastike, thot Bertocchini. Unë me të vërtet dua që ky zbulim dhe teknologji të zhvillohet dhe transformohet në një zgjidhje që ne mund ta përdorim globalisht. Enzima premtuese mund të gjenden në njësër organizmash të ndryshum. Disa kërpudha dhe baktere janë të njohura për tretin e plastikës, por është shumë rrallë te kafshët komplekse. Në vitin 2022, një tjetër jo vertebror u zbulua që kishte shije për plastikën. Superkrimbi Zofobas morio, i cili mund të shtoj pesh nga një dietë me polistiren. Do të nevojiten masa të shumta globale për të reduktuar varësinë dhe konsumin ton nga plastika. Për këtë qëllim, shumë vende janë zotuar të ndihmojnë në reduktimin e prodhimit dhe përdorimit të plastikës, por një përdorim dhe traktat global i plastikës pritet në fund të vitit 2024. Por nëse enzima si këto përfundimisht mund të prodhohen në masë për të shkatërruar plastikën, ndoshta mund të ketë një rol për të luajtur edhe nga krijesat e vogla që fillimisht dolën nga qesja plastike e Bertocchinit.